Po, po i mes, po më sot një gjikur. Po, po vazhdo. Edhe nimi vjetë, edhe nimi vjetë, policia, qeveria, institucionet të Republikës të Kosovës nuk ishin faktorizu pandimen dhe informacionin para prak të shtetet të bashkura të Amerikës. As ko faktorizim, as kur gja, këtu dhe me thonë që i shetë qeveria janë ranat kulume, ne ka pos informacion para prak, dë, ka pos presion të jashtë zakonshëm të nivelit më të lartë Washington Vučić, kanë qenë krejt malet të mbushura me snajperista, që kanë mujt me i korë policin tonë, me i vranë njën nga një, dhe edhe njeriu më i thjesht, edhe gomarin e balik katravelës me pyt, e din që në fund pjesa tjetër e bandës, jonë lëshu me miratimin para prak të shteteve mike, mos me bo gjakderdje se policia jon i ka pos në shënjister, snajperista ton edhe ton i kishë vra njën nga një si kur pulat. Qysh në barë, në barë, të i kishë vra se lemo kur ka një këbjeshkës. Ato do të me konë njëri fort lop e me besu që kanë mujt me i këbanda e Radojçiçit, pa një marveshje para proke për fatë të mirë të Kosovës, që ka, i ka dëgju, do me thonë, faktorin ndërkombëtar, nuk kanë bo budalaki, se kur gjane nuk kishim fitu, si kur ti kishim vra të gjithë. Fitoria ma e modhe, po e përfundoj. E shtetit tonash, që i ka kop gjallë këta zotnit, dhe sot ka rritë shteti Kosovës, ndërkombëtarisht, me i vu për para një akt akuze, për para një përgjegjësie që ka lyp faktorin dhe kontor. Nga nxjerr me zë dhe figurë, sikur këto pame që po... Po, krejt bre kërë... E shoj, po. Po, me katunarët e mi, mi pasit 10 katunarët e mi, në kry me generalin Halil Therën, ton i kishë vra, ton si pullat i kishë vra. Se limo policia jo në trajnume për këtë punë forcat speciale. Por, por në këtë rast dhe gjushmeria e faktorit tonë, e AQI-s, një bashkë veprim 100% me Amerikant, me Amerikant ka rrit me orë në këtë situatë që sot ndim krenari që shteti Kosovës i ka vu për balë drejtësis. Pra të se si duhet shfridzohet politikisht dhe shlasim më tutje, ka disa detaje cila duhet të i përmende. Ka ekziston e një listë, e besjan një... Një... Po, në përdi, besoj që po që tash, kur janë botë të konfiskimet kjo është, e liste shkruar me dorë. Kur janë marë telefonat, për shembull, dhe këtë net personave që janë kap, aty do më dhonë, janë se cili prej personave të akuzum tash me emën e me mbi emën, edhe se cili prej ty në është të përshkru me qëfar detyre ka pas, për shembull, a me burë, a me nejtë me snajpera, me gjumë me zulla, do më dhonë, kjo është në zonë prej policisë edhe hetuesve edhe prokurorisë. Po shkruan snajper, zoll. Po, domethënë se cili prej tyre edhe kjo normalisht që i ka mundsu pastaj prokurorisë që me i identifikoj me emër edhe me mbiemër edhe personat e tjerë. Kur u diskutu se kanë qenë serb të Kosovës për shembull, kemi dëshmi që pjesa më e madhe tyne kanë qenë pjesëtar të organizatës mbrojtja civile. Është për shembull një prind që flet për babën për djalin e vet që ka qenë pjesëtar i mbrojtjes civile që ka marr pjesë në këtë çulm dhe thotë që ai është pagu 400 euro në mujt si pjestari organizatës, edhe që edhe kjo si prind e ka dit prej para shumë kohës që po përgadit e diqka, jënë të bu ushtrime, jënë të bli armatim, për një ndërhyrje të tilë në manastirin e Bojnës. Kësë po thëtë që nuk e ka dit sakt që ka me ndodhë, për që në më dhonë konfirmuat edhe këto që ka qeni plan këgja i gjatë për me fillu aksione. Besian, sa nga këta personat cilë të akumë?